Ku je A do vrarë? me hi mrena? Ja, prit një çik. Ku je vrarë? Nuk e di unë ku jam vrarë. A do me hi mrena? Po për çfarë mërzitesh Po s'e marr vesh? jo, nuk du me fol me ty kur ja nis me kësi tema pa lidhje me gjana që nuk ekzistojnë. Basta. Mirë, më fal. Sa ke ditë me kërku falje? Gjithçka që bëj, e bëj perché ti voglio bene. Që kujton se është e lehtë këtu për mu me të pas të vërdalla për shtëpi? Mateo, mos vazhdo me këtë temë, të lutna. Ça teme do ti? Ti po e ban një pëlqim sikurse je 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 dashuru me një person kur ti thjesht ke një pëlqim për një Si ka person. më gocë? Po ka Me mohu rëndësi. kot. Jo, Qa se me mohu? ti ti ke ti okay, mund të kesh një pëlqim për mua si vajzë, okay, të pëlqej si vajzë. Po ti je Jo tu e si ba, vajzë. veç një sekond. Jo si vajzë. Ti je tu e ba pëlqimin sikurse o je i dashuruar, je i dashuru. Dashuria U, fjalë e sa madhe. shtirë për mu të nejt këtu. Po pra fjalë e madhe. Prit ta Po shpjegoj, pra dashuria fjalë fjalë e e madhe. madhe. Po kam aq Dashuria, ndjesi veç një sa të sekond. ndjek këtu nëpër shtëpi. Okej. Shoh ku je, Në ku s'je, rregull. të kam afër, të Në kam rregull. larg, ça Edhe bën kur je larg meje, në rregull, si okej. sillesh me tjerët, Okej, në rregull. Edhe unë si ndihem kur të kam ty afër Po, dhe si në ndihem kur të rregull, kam edhe larg. unë e shoh se si sillesh ti me tjerë, ça bën, ça s'bën, edhe unë i shoh këto E ti po i gjana. dalloj që më pëlqen një person tamam tamam. Kur edhe kur e marr inat për një gjë që më ka bë, më vret për mrena që s'i flas. Për gja koti. Po. Për gja koti. E të disa e marrëm për zemër ato gjanat e kotit. Për gjana koti. Po i marr shumë për zemër. Ku të dal jam? Unë kështu jam dhe jashtë.